Territori i Kosovës për datën 25 janar 2026 do të jetë nën ndikimin e masave ajrore relativisht të paqëndrueshme duke sjellë mot me vranësira dhe reshje të herëpashershme shiu. Paraditja do të jetë me vranësira të shpeshta ndërsa pasditja vijon me reshje lokale shiu në disa zona të territorit. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 3 gradë Celsius ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 13 gradë Celsius. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi jugperëndimor me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekondë. Indeksi ultraviolet për Prishtinën më 25 janar 2026 pritet të jetë i ulët rreth 1. Sipas të dhënave astronomike lindja e diellit në Prishtinë më 25 janar do të jetë rreth orës 6:49 minuta ndërsa perëndimi rreth orës 16:46 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovicë, 5 deri në 11 gradë Celsius. Podujevë, 4 deri në 10 gradë Celsius. Skënderaj, 4 deri në 11 gradë Celsius. Pejë, 4 deri në 10 gradë Celsius. Prishtinë, 5 deri në 9 gradë Celsius. Gjakovë, 3 deri në 10 gradë Celsius. Malishevë, 3 deri në 12 gradë Celsius. Gjilan, 4 deri në 9 gradë Celsius. Ferizaj, 3 deri në 10 gradë Celsius. Kaçanik, 3 deri në 8 gradë Celsius. Suharekë, 3 deri në 13 gradë Celsius. Prizren, 3 deri në 11 gradë Celsius.